Festivali Teatro Veneferiza i ka sjellur për herë të parë edicionin për fëmijë. Ky edicion, sipas organizatorëve, erdhi si nevojë prodhimeve për fëmijë, teksa krahas shfaqjeve do të ketë edhe kuiz diturie. Besim Muxmali, udhëheqës artistik i Teatrit Adriana, ka treguar se ky edicion si risi po realizohet për qëllime edukative të gjeneratave të reja. Festivali Teatrëve për Fëmijë është një produkt i Festivalit Teatrëve që këtë vit ka 54 vjetorin e themelimit. Sigurisht që ka qenë tepër e nevojshme një festival i tillë për përshtypjen tonë, për shkak se fatkeqësisht krahas muzikës e artit figurativ në shkolla fatkeqësisht mungon artet dramatike. Edhe kjo për neve është një munges jashtëzakonisht e madhe. Përveç prurjes së shfaqjeve të ndryshme që punohen për fëmijët, cilat fatkeqësisht nuk janë numër i mjaftueshëm, por ne kemi mrimi pas shfaqjet më të mira që janë punuar së fundmi në Kosovë brenda këtij festivali. Ne konsiderojmë që paralelisht kësaj duhet të shohim se si artet skenike, teatri, skena përgjithsisht të jetë pjesë e edukimit nxënësve, kështu që krahas repertorit përkatësisht programit të festivalit, kemi ndu të kemi dy aktivitete të tjera cilat shtrihen shkolla që lidhen me teorinë teatrore përkatësisht me kuizin e ditunisë teatrore, e cila garë në një farformi do t'i angazhojnë nxënësit të merren me përbajtje teatrore që ne vetë që kemi shpërndarë për shkolla, kështu duke vë themel në një farforme të një zhvillimi kulturor përkatësisht zhvillimi skenës teatrore edhe tek nxënësit e shkollave fillore. Ky edicion përveç në Ferizaj do të realizohet edhe në rajon të qytetit. Në Ferizaj nuk ka aktivitetet mjaftueshme për fëmijë, pavarësisht që ka përpjekje të vazhdueshme. Mi po mendoj që problemi edhe më i madh në këto qytete tjera rreth Ferizajt, për shembull në Hantë e Lezit, në Kaçanë e Kështimit, që aktivitetet për fëmijë janë shumë herë më të rralla se sa në Ferizaj, kështu që kemi konsideruar që edhe në aspektin organizativ e logjistik janë qytete afërta dhe qëndrojnë jashtëzakonisht jo mirë me aktivitetet për fëmijë, përkatësisht me shfaqjet për fëmijë. Dhe kjo shpërndarje ka qenë, besoj, sa e aspektit moral të zhvillimeve përgjithshme kulturore të komunitetit artistik, ka qenë edhe në aspektin e shtrirjes, si që përmenda, të njohunive mbi artin skenik që është e domosdoshme konsideroj. Është shumë e rëndësishme me përmend faktin që festivali i teatrave viteve të fundit ka bënë përpjekje me rujt traditën e prurjes së produkteve më të mira teatrore mbar shqiptare në Ferizaj, por kjo për ne ka qenë jo e mjaftueshme, kështu që krah asaj kemi edhe tri gjana të cilat do t'i ketë festivali i teatrave për gjatë tërë vitit, në të cilën kemi insistuar edhe vitin e kaluar. Dhe ajo është festivali i teatrëve për fëmijë si produkt shtesë, festivali retro teatri i cili sjell kujtime të ndryshme në formë teatrore, formë teatri për qytetin e Ferizajt dhe jo vetëm, dhe përkatësisht skena e FTF-s, e cila ka intencën dhe qëllimin kryesor prodhimin e shfaqjeve. Do të thonë, krahas organizimit tradicional të festivalit teatrave, koncentrimi jon viteve tashme do të jetë në festivalin e fëmijëve, gjithashtu në skenën teatrore, përkatësisht në prodhimin e shfaqjeve të reja si produkt i festivalit teatrave, domethënë si aktivitete të tjera shtesë që kishin me përmbush edhe më shumë jetën teatrore, jo vetëm lokale. Aktori Avni Shkodra tregon se të luajë në shfaqje për fëmijë përgjegjësia është më e madhe. Të e pas parasysh se dashnia për teatrin kultivohet prej grup moshave të vogla, edhe realisht nuk ka shumë produkte për fëmi përveç teatrit Dodona që ka kalendar të regull të mujor, është mirë kjo, po me gjasa dhe Ministria Kulturës donë me stimulu këtë programin edukativ të institucioneve të artit dhe të kulturës në Kosovë që me mujtë mandej me përkrasa ma shumë në institucion që ofron program edhe edukativ. Përgjegjësia mendoj që është ma e madhe, për shembull, unë këtë rast edhe si kryetar ose përfaqësuesi i teatrit, kryetari këshill drejtues, se kisha një ekstra përgjegjësi se çfarë tekste po punojmë për fëmijë. Edhe domethënë me ligjin për teatrot na i trajtojmë dy tekste për një. Edhe kur i kena lexuar për shembull dy tekste që na kanë ardhur si propozime për i drejtorit teatrit edhe me liçenës si regjisore Petrushit tuaj, u dashur me mendu mirë se cila e ka, çmë thon atë karakterin më edukativ edhe çka është më interesant për më me interes për fëmijët që jetojnë në Kosovë ose në Gjilan këtë rast.
Ndërsa Zara Dubova tregoi se i pëlqej shfaqjet, ndonse sot është për herë të parë në teatr. Ka pëlqyer Selma, filma vizatim për fëmijë, me nxënësit dhe me mësuesin. Ky edicion i parë nisi sot e do të vazhdojë deri më 9 mars, ku përmbyllet me hartime e vizatim.